Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se erdhët në edicionin e lajmeve në televizionin Tema. Ja titujt kryesor për sonte. Nga 1 shtatori, energjia elektrike shtrenjtohet për 5%. Radikalizmi fetar do të kundërshtohet me të gjitha kapacitetet, thot kryeministri Thaçi. Sipas vetëvendosjes nga 5 kriteret për bllokun LDK AAK Nisma, vetëm dialogu me Serbinë nuk i është plotësuar. Kryeministri në largim i Republikës së Kosovës, Hashim Thaçi, ka shprehur shqetësimin e tij se disa individ po mundohen të keqpërdorin të drejtën e besimit për të imponuar predikimet që nuk u takojnë vlerave të vërteta kombëtare dhe civilizuese. Në një postim në rrjetin social Facebook, Thaçi ka tërhequr vërejtjen se Kosova kur nuk do të jetë tokë pleshme për radikalët apo ekstremistët që tentojnë të na ndryshojnë synimet e qarta euroatlantike të shoqërisë, shtetit dhe kombit ton. Urrejtja apo mosdurimi ndaj pakicave, tendenca të importohen fenomene të huaja si antisemitizmi apo radikalizmi fetar, do të kundërshtohen me të gjitha kapacitetet e shtetit dhe të ligjit, ka shkruar Thaçi në Facebook. Bloku LDK AAK Nisma shpreson ende që ta përfshi lëvizjen vetëvendosje në qeveri me pretendimin për ta drejtuar vendin në mandatin e ardhshëm, edhe pse disa tentativa për marrëveshje kanë dështuar. Nënkryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ahmet Isufi, thotë se është dëshirë e koalicionit pas zgjedhor që të ketë për afrim të qëndrimeve me qëllim të formimit të një qeverie stabile. Lëvizja vetëvendosje ja ka bërë të qartë blokut opozitar se nuk do të pranoj të hyjë në qeveri nëse nuk e lejojnë që ta udhëheqë vetë dialogun me Serbinë. Sekretari i përgjithshëm i vetëvendosjes Dardan Molliçaj ka thënë se nga 5 kriteret që ka vënë kjo lëvizje, ka mbetur vetëm edhe çështja e dialogut që të pranohet nga koalicioni LDK AAK Nisma. Brenda javës së ardhshme pritet të nisin punimet për sanimin e dëmeve që shpërthimi i 6 qershorit shkaktoi në bllokun 5 të termocentralit Kosova A, raporton KTV. Një pjesë e mirë e këtij bllokut është çmontuar nga punëtorët e Kekut, kurse në këtë bllok dëmet janë evidente. Ky bllok bashkë me bllokun A4 që së bashku hyn në remont, pritet të kthehen në punë gjatë dhjetorit të këtij viti. Në vazhdim, juftoj të ndiqni në blog disa informacione nga vendi dhe rajoni. Sot në rudnisë së Rashkës vazhduan hetimet për varreza masive në dy lokacione të reja të quajtura Shpati 1 dhe 2. Dyshohet se edhe në këto dy lokacione ka mbetje mortore të shqiptarëve të vrarë gjatë vitit 1999. Në gurthuesin e rudnicës gjatë gërmimeve të mëhershme janë gjetur 45 kufoma dhe disa mbetje mortore. Hetimet e para në këtë vend kishin filluar në vitin 2007, por gërmimet nga ana e ekspertëve filluan gjatë këtij viti për të ndërprerë një anshëm nga zyrtarët serb me arsye të mungesës së fondeve. Kryesuesi i Komisionit Qeveritar për Personat të Pagjetur, Prenk Gjetaj, u shpreh i kënaqur me vazhdimin e punimeve në rudnicë, edhe pse terreni ku po punohet për gërmim është i papërshtatshëm. Siç thot ai, mund të ketë shembje të gurve e të dheut nëse nuk punohet me kujdes. Rasti i varrezës në rudnicë u hap pas denoncimit të një dëshmitari të mbrojtur i cili kishte deklaruar përfaqësuesve të Euleksit në Prishtinë se gjatë vitit 1999 në lokacionin e gurthuesit të vjetër janë varrosur trupat e shqiptarëve të vrarë dhe ky vend pjesërisht është mbuluar me gur, ndërsa pjesa tjetër është asfaltuar. Keku dhe Keci kanë kërkuar nga zyra e rregullatorit të energjisë shqyrtim të jashtëzakonshëm të kostos së furnizimit me energji elektrike pas shpërthimit që ka ndodhur në termocentralin Kosova A. Zyra e rregullatorit ka pranuar aplikacionet e Kekut dhe Kecit për shqyrtimin e jashtëzakonshëm të çmimit të energjisë, e cila nëse miratohet, atëherë rritja mund të shkojë deri në 5%.
Vendimi për tarifat e reja do të merret në javën e fundit të muajit gusht, në mënyrë që tarifat e reja të nisin të aplikohen nga nishtatori i vitit 2014. Rrjeti i OJQ-ve në Kosovë dhe bashkimi i sindikatave patën kundërshtuar rritjen e çmimit të energjisë, duke thënë se qytetarët nuk janë fajtor për shpërthimin në termocentralin Kosova A dhe se ata nuk duhet të paguajnë për dëmet. Iqbale Rogova, drejtoresh ekzekutive e rrjetit të grupeve të grave të Kosovës, është ftuar që të bëhet antare e grupit të ekspertëve këshillues të nivelit të lartë të Kombeve të Bashkuara. Rogova do të marrë pjesë në grupin për studimin global lidhur me implementimin 15 vjeçar të rezolutës së Këshillit të Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara numër 1325, që ka të bëjë me çështjen e të drejtave të grave, paqen dhe sigurinë. Studimi do të shqyrtojë ndikimin thelbësor të punës së arritur në këtë fushë gjatë 15 viteve të fundit, duke përfshirë sukseset, sfidat dhe rekomandimet për 15 vitet e ardhshme. Të rreshurat e vazhdueshme kanë shkaktuar vëshime të mëdha në disa pjesë të Ballkanit. Raportohet për një 65 vjeçar të mbytur në Serbi dhe një person dëzhdukur në Bosnjë e Hercegovinë. Rrugët janë mbuluar nga uji, ndërsa më së paku dy ura janë shkatruar. Mijëra shtëpi janë vërshuar, ndërsa shpëtimtarët po mundohen që të gjejnë njerëzit që ende gjenden në zonat ku situata konsiderohet më e rëndë. Vëshimet kanë goditur rajone që janë vërshuar edhe në muajin maj, kur 10 persona e humbën jetën. Organizata për Siguri dhe Bashkëpunim Evropian dhe Komuna e Ferizajt organizuan debat për të shikuar mundësitë e parandalimit të zjarreve dhe bashkëpunimin e faktorëve veprues. Sipas autoriteteve komunale, numri më i madh i zjarreve ndodhin në gusht dhe shtator, por brigada e zjarrfikësve u ankua se nuk ka kuadër dhe pajisje të mjaftueshme për të luftuar zjarret me sukses. Edhe pse fatmirësisht, deri më tash nuk janë regjistruar probleme me zjarre, OSBE-ja dhe Komuna Ferizajt organizua një debat për mundësinë e parandalimit të zjarreve dhe bashkëpunimin e faktorëve veprues. Krahas organizatorëve në këtë debat morën pjesë edhe përfaqësues të Ministrisë së Mjedisit, të policisë rajonale, drejtues të brigadës së zjarrfikësve, si dhe qytetarë të këtushëm. Kryetari Ferizaj tha se zjarret në komunën tonë paraqesin një rrezik të madh për sigurinë dhe pasurinë e qytetarëve. Sipas tij, në Ferizaj ndodhin mesatarisht mbi 370 zjarre në vit, ndërkaq numri më i madh i tyre ndodhin pikërisht gjatë muajve gusht dhe shtator. Këtë ditë Komuna Ferizajt ka ndërmarr aksionin për sensibilizimin e publikut që të jetë i kujdesshëm ndaj zjarrit, duke shpërndarë porosi të shkruara në qytet dhe në përfshatra, duke u akujtuar qytetarëve rreziqet që mund të shkaktohen nga pakujdesia e tyre. Qytetarët janë porositur që t'i këshillojnë fëmijët e tyre të jenë të kujdesshëm me zjarret, të mos i ndezin hamullorët, të mos i hudhen cigaret në vende ku mund të shkaktohet zjarri, të thrasin numrin përkatës në rast të zjarrësh e tjera. Gjithashtu ka aranzhuar prodhimin dhe transmetimin në media lokale të një spoti televiziv me porositë të njëjta. Pra po bëhet një fushat sensibilizuese për kujdes ndaj zjarreve. Përderisa zyrtarët e OSBE-s shpjegonin shkaqet dhe rreziqet e zjarreve që kanë ndodhur vit pas viti në sezonën verore, në anën tjetër, drejtues të zjarrfikësve në Ferizaj u ankuan se nuk kanë kuadër dhe mjete të mjaftueshme për të intervenuar në dy raste në të njëjtën kohë. Unë kom bo kërkis standart, pa ndër prej gjithë mund që të kemë hidronta në çdo skajt qytetit, në çdo vend ku aty kemë mundësi të furnizojmë me ujë. Edhe në përfshatë Ferizajt thuja se gjithë fshata tjera jënë është bojnë instalimi ujësirësit. Mirë po, kërkesat tona nuk jenë përfirën ka komendit komunal dhe s'kem asë një hidrant kun në përfshat. Ndërkaq, policia Ferizajt uzotua së është e gatshme të jetë pjesë aksioneve për parandalimin e zjarreve, duke vepruar edhe me planet e tyre operative. Sa për kësë tatët se zjarreve, unë më të njëftoj se në bëzë statistika që ne bësitojmë si polici, këtë vit krahasim me vitin e kaluar ka një rënje të vonë të rasteve që policia ju ka përgjegjë, dikon kanë qenë 6 raste këtë vit deri më tash që policia ka intervenuar dhe është hapur raste dhe është duke iniciuar hetimet, fakt janë duke zhvilluar hetimet për zgjetur kryes të këtyre veprave, ndërsa
vitin që shkoi kanë qenë afër 11 raste në këtë regionin tonë që policia ka intervenuar dhe është duke bërë, në fakt ka hetu. Ndërsa këtë vit domon ka një rënje tash. E dikush në këtë debat ishte më jashtëpër. Vebie Jupi nga Ministria e Mjedisit tha se popullata e këtushme pak është e bedisuar për dëmet që i shkaktohen tokës pas ndezjes së qëllimshme të hamullorëve. Kur morën për arsye se në atë fush ka me miliarda mikroorganizme që Zoti ka kriju aty dhe jetojnë dhe e kanë banimin e përhershëm aty jetojnë, kanë shumë të familiarizuar me kushtet natyrore, e shkon ky vandalje i djegata me miliarda organizma digjin aty. Mas ne për post karbonizimit edhe dioksideve të ndryshme që lirohen me rastin e djegës që ndikojnë negativisht shëndetin tonë, aty prishet edhe boniteti, edhe prishet edhe toka, prishet se pishet bëhet tull toka, e bërisjetin tokë nuk në tull, nuk millet. Këto do të me dojnë Ministria Bujësis me u serue atyne të mjerve që të bëjnë këtë vepën të mjeru shumë. Ky debat prodhoi edhe konkluzione konkrete, ndër të tjera që të aktivizohet objekti i ri brigadës së zjarfikësve në zonën perëndimore të qytetit, si dhe të sigurohet kuadër shtesë në brigadën e zjarfikësve të Ferizajt. Komuna e Ferizajt t'ia dha edhe 3 muaj afat shtesë firmës italiane Efegji që ta instaloi rrjetin e gazit në qytet. Përfaqësuesit e kësaj firme ishin larguar pa paralajmërim në tetor të vitit të kaluar, por tani janë kthyer dhe kanë mbajtur një takim me përfaqësues të komunës, të cilëve u kanë shpalosur projektin. Komuna Ferizajt ia dha edhe një shans firmës italiane Efegji që të instaloj rrjetin e gazit në këtë qytet. Nënkryetari Gjavit Zariqi bëri të ditur se ditë më parë është zhvilluar një takim me pronarët e firmës investuese, ku është arritur pajtimi për një afat shtesë prej 3 muajsh që kjo firmë të nisë punime të barapara me projekt. Zariqi, cili dikur si kryesuesi kuvendit ishte kritiku më i madh i kësaj kontrate investive, dha arsyetimin e përfaqësuesve të firmës, të cilët prej tetorit të vitit që shkoi ishin larguar pa gjurmë. Arsyetimi i tyre ishte se ne kemi pas informacione se nuk do të lejohemi të operojmë në Ferizaj, për këtë arsye nuk kemi lajmëru, gjë që nuk qëndran, e vërtetë është se ata kanë pas problemet e veta të natyrave të ndryshme, po që kanë shkyqë dhe telefonat, nuk kanë pas kontakt në asë një formë, s'kemi mujtë të arritë, dhe njësa e në lemru vetë. Dhe në takimin që kemi mbajtë, ata kanë sjellë një projekt për vendosjen e gazit në komunën e Ferizajt, gjë që ne në ka bëhë që të presim dhe të shqyrtojmë atë projekt se sa është serios, dhe atë do të jenë serios në atë që e kanë thonë, sepse ata kanë premtu se në momentin që do të aprovohet projekti, do të jenë gatshëm të fillojnë me punu. Projekti, tashmë i përfolur i gazit, pat filluar zyrtarisht qysh në tetor të vitit që shkoi. Madje për të, qeverisja ka luar së bashku me firmën e Efegji, patën përuruar edhe këtë plak në parkun e qytetit si simbol ceremonial i nisjes së punimeve. Ish drejtori ekonomisë në Ferizaj, Mustaf Grainca, sot nuk u prononcua për këtë çështje, por përmes telefonit tha se investimet e huaja në Ferizaj tash janë çështje e qeverisjes së LDK-s. Ndërkaq, nënkryetari i komunës Gjavit Zariqi, në bazë të bisedave që ka pasur me firmën në fjalë, thot se investitorët italian aso kohe as që kishin pasur të hartuar projektin final. Ka dalë se ajo që është prezentu në media dhe në komunë edhe në organet zyrtare të komunës nuk ka qenë reale konform asaj që e kanë prezentuar ata. Domthonë ka qenë këtë diçka tjetër na është thonë ne në kuvend edhe kur është marrë vendimi edhe më vonë kur është bërë edhe prezentimi i fillimit të punimeve nuk ka pas absolutisht asgjë reale sepse ata tek tani e kanë hartuar projektin në letër, projektin detaj. Tani unë nuk mund them a janë mashtru ata, a janë a mashtru ne, po që ne si qytetarë mund flasë kemi qenë të mashtruar. Komuna Ferizajt në vitin 2013 e pat përkrahur kompaninë italiane Efegji me përfacin e saj Kosova Gaz për të ndërtuar depozitat e gazit në fshatin Prelez, duke i dhënë me koncesion 3 hektar të tokës, si dhe duke më njanuar taksën komunale për infrastrukturë nëntokësore.
Në Feliza i sot u mbajt panajiri produkteve tradicionale të përgatitura nga personat me nevoja të veçanta. Panajiri u organizua në kuadër të manifestimit Ditët e Diasporës në bashkëpunim të komunës e Felizajt me shoqatën Hendikos. Në bulevardin e qytetit të Ferizajt, sot u mbajt panajiri i produkteve tradicionale, në të cilin u ekspozuan produktet ushqimore të ndryshme, të gatuara nga duart e personave me nevoja të veçanta. Ky aktivitet ishte organizuar në kuadër të ditëve të diasporës, si bashkëpunim i komunës së Ferizajt me shoqatën joqeveritare Hendikos. Fakt interesuar njerëz kryesisht spontan, të cilët janë të interesuar edhe për produktet ushqimore, edhe për këto artizanat të cilat kanë përgatitur grupi Hendikos që i shesin një simbolike. Ku do të shkojnë fondet? Fondet i kemi dedikuar një kasë për cilën është dedikuar për grupin Hendikosit. Natyrisht ata do të përcaktohen se ku do të u ka nevojë më shumë si vjet që të investojnë, sepse nështë të mund të lejmë të investojnë, sepse është një shumë jashtëzakonisht e vogël, pa të pak të ndoni të mbulohet ndoni nevojë aty në imediate. Përfaqësuesja e Hendikosit, Xhemile Murseli, tha se ky organizim ka për qëllim ngritjen e vedijes edhe tek diaspora për kujdesin ndaj personave me nevoja të veçanta. Duke kontribuar me aktivitetet e produkteve tradicionale dhe punë dore, cilat janë përgatitur nga vetë personat me aftësi të vizuar. Qëllimi është që edhe diasporat të lisohet fushën e aftësisë të vizume, si të mos situatën e tyre në Kosovë. Panajiri i produkteve tradicionale njëkohësisht shënoi edhe aktivitetin e fundit në kuadër të organizimit të ditëve të diasporës në Ferizaj. Don Lush Gjergji ka promovuar në Ferizaj librin Dashuria që nuk vdes të mëdhenjtë e shekullit 20. Në këtë libër autori ka përfshirë 26 figura emblematike, ndërto edhe 3 figura kombëtare shqiptare të sferave të ndryshme të veprimtarisë njerëzore që kanë shënuar ngjarjet kryesore të shekullit 20. Libri Dashuria që nuk vdes të mëdhenjët e shekullit 20, i Don Lush Gjergjit u promovua mbrëm në teatrin Adriana të Ferizajt. Në këtë libër, autori ka përfshirë 26 figura emblematike, ndërto janë edhe 3 figura kombëtare shqiptare të sferave të ndryshme të veprimtarisë njerëzore që kanë shënuar ngjarjet kryesore të shekullit 20. Nëna Tereze, e cila është rrisia absolute në historinë, jo vetëm të krishterimit, por të njerëzimit, sepse askush nuk ka bë në historinë njerëzimit atë që bërën nëna Tereza. Atëra gora, po ashtu e ka një domethënie të jashtëzakonshme, se pas 1000 viteve të ndarjeve dhe përçarjeve mes të krishterëve, sidomos kishës katolike dhe kishës ortodokse, ai ishte nismitari i takimit të tre fisht me papën e atërshëm palin e gjasht, në Jerusalem, në Romë dhe në Stambol, kardinal Mikel Kulicin e kam zgjedhur si një simbol të rezistencës, të qindresës dhe mbi të gjitha të martirizimit të popullit shqiptar. Rreth librit të autorit, foli sociologu Ismail Hasani, i cili vlerësoi i lartë pjesën kur autori flet për Gandin dhe filozofinë e tij të luftës paqësore. Autori flet për Gandin, sinonimin e dashurisë njerëzore, sinonimin e një lëvizje bësore dhunsh të balonshme, e cila maniti tërë botën. Autori, për ata që lexojnë mes rreshtave, na kujton vetë vetën kur lente shërbimet e përditshme të jetës varjetore në kishën katolike të Ferizaj dhe ju bashkoj djemve edhe vajzave në aksionin e madh për pajtimin shpirtëror shqiptarëve për pajtimin e gjatë. Ndërsa letrari Ndue Ukaj flet për figurat e trajtuara në libër dhe për madhështin e tyre, se për te i dhunës është paqja. Figurat e trajtuara këto, me tërë përmasën dhe madhështin e tyre, të shmojnë fuqishëm, se për te i dhunës dhe terrorit është paqja e mirësia, për te i urejtjes është dashuria. Në këtë kontekst, këto personalitete janë tharë me mirë për të kuptuar me mirë epokën e tyre.
ata s'bën asgjë më shumë, por u humb në shërbim të njeriut e Zotit, siç thotë Shtojnë Nën Tereza, si lapsi Zotit dhe volosën çdo ditë me mirësi. Don Lush Gjergji deri më tani ka botuar më shumë se 60 libra, të cilët janë të përkthyer në 17 gjuhë të huaja. Shikues të nderuar, këtu e përmbyllim këtë edicion të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicione tjera.